rastësisht kësaj uroj që të punojnë për ta ngritur sa më shumë imazhin. Edhe un dhe shumë kolegë të tjerë të Kronikës, bashkë me juve, Ferdi, jemi persona të cilët kemi mbështet spakun në vazhdimësi. Pavarësisht që un kam pas kritika me emrat përveçëm tyre, duke qenë që kanë qenë në sistemin e drejtësisë prej shumë vitesh, në sisteme drejtuese, në sistemin e drejtësisë në vende të ndryshme, dhe nuk është që kanë dhënë ndonjë shkëndi, ja lënë faktin që kanë qenë të centralizuar dhe po themi ok. Por mos harrojmë se në SPAK kemi edhe prokuror të cilët kanë anashkaluar në hetimin e tyre çështje specifike ose emrat përveç. Po flas për drejtuesin konkret. Po, po, patjetër. Jo, jo. Jo, vazhdo, vazhdo, Femo. Jo, ç'është e vërteta, me ndryshimin nga kraja, te dumani kanë ndryshuar edhe fryma. Kanë ndryshuar, po themi, edhe iniciativa për të bërë diçka. Por mos harrojmë se prokurorët e SPAK-ut kanë një nivel shumë të ulët për qindje nisjen e hetimeve kryesisht nga vetë ata. Ky është një problem që ndoshta aspekt procedural mund të vazhdojë, por është e vërtetë që kanë ndryshuar fryma brenda institucionit me ardhen e Altin Dumanit. Por çfarë do a ka probleme në SPAK-u? Unë mendoj që ka. Me individ caktuar, me personazhe të cilët edhe janë aty që për mendimin tim nuk e meritojnë tje, por është zgjedhje e dikujt tjetër kjo pjesë, sepse kemi raste konkret që edhe ne nuk mund të themi që jemi të lumtur tani vetëm me gjithë SPAK-un. Kemi raste që ministri Akmetaj u shmang nga dy prokurorët e parë, të cilët do detyruan të marrin dy prokurorë të tjerë për ta ndjekur për çështje penale. Kemi rastin e Beçajt, që prokurorët e shmangën me vedije, pa vedije, me dëshirë, pa dëshirë, është një fakt që qëndron. Shmangën dhe u detyruan pasi insistimit të gjyqtarit dhe publikimeve në media që ndaj të vendimeve, po. Po patjetër, dhe këtu them që nuk është gjithçka vi dhe nuk mund pretendojmë të shkojë gjithçka vi. Ka edhe brenda atij institucionit që çalon. Por mendoj që media ka qenë një suport shumë i madh ndaj SPAK-ut dhe vazhdon të jetë.